kësaj radhe do ta kemi Lunkina Zhdok Shqiptare, një dokumentar që ka realizuar Enis Reqica, kuptohet, dhe me kolegët e tjerë të Klan Kosovës. Enis, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhën në studio. Mirë mëngjesi, Konxhe, mirë mëngjesi për gjithë shikuesit, sidomos këtë rast edhe për shikuesit e Luginës, sepse gjatë realizimit të dokumentarit në thanë që Klan Kosova shumë ndjekëm edhe andej, kështu që ti për mirë mëngjesit të jati. Është e vërtet, gjithë arju themi mirë mëngjes shqiptarve ku do që ndodhën, kemi ashtë zakonisht shumë mesajës që na vinë dhe nga Lugina dhe i përshëndesim për gjithë mëngjes, më vjen shumë mirë që arri me sjellë pak atmosferë të mirë në shtëpinë se cilit shikues dhe madje edhe të atyre të Luginës. Nisim kështu ditën për çdo mëngjes Enes dhe vazhdojmë me të shumta materiale dhe emisione të Klan Kosovës që i sjell për shikuesit gjithandej kudo që ndodhen në diasporë dhe në vende ku flitet gjuha shqipe, sidomos në tokat shqiptare, qysh është dhe Lugina apo jo? Pikërisht kemi quajtur Lugina është tokë shqiptare, meqense gjithmonë kemi ditë që është tokë shqiptare, por me gjas nga dokumentarit që ne kemi realizuar, kemi pa që pikërisht shtetet shqiptare në këtë rast, Kosova dhe Shqipëria, e kanë harruar dukshëm atë pjesë të shqiptarëve, atë numër rreth 100.000 banorë të shqiptarëve, andaj ne kemi realizuar një dokumentar së bashku me operatorin Arben Restelica, me pas edhe asistuesin Gjavet Spanca, me pas e jemi të realizuar edhe në montaj Merionin. Kjo dokumentar ka të bëj kryesisht në thelb me pasivizimin e adresave, me qenë se nga viti 2011 është futur një ligj për vendbanime dhe vendqëndrime nga shteti i Serbisë që po implementohet nga Ministria Punëve të Brendshme atje, kryesisht nga policia, për të pasivizuar adresat e qytetarëve. Kryesisht, Gonxhe, këta qytetarë janë nga diaspora e Luginës, po ashtu edhe shqiptarët e Luginës të cilët janë bartur këtu në Kosovë, që kryesisht janë në Gjilan, në Fush Kosovë, e këto dy kategori kryesisht janë më të theksuar, por jo pak edhe qytetarët të cilët jetojnë aty, ne kemi hasur që janë që regjistruar nga adresat e tyre. Ku është problemi i tyre dhe qysh po ja dalin, sepse aktualisht ata janë pa adresë, si funksionojnë, si është puna e dokumentacioneve të tyre? Në kadrë të ligjit 2011 për vendbanime dhe vendqëndrime, ishë edhe kishë edhe kundërtënje me rreth asajnat, por shteti serb po e implementon në mënyrë diskriminuese duke e vu edhe në kundërtënje vet ligjin, po ashtu edhe duke e vu në kundërtënje edhe kushtetutën e Republikës së Serbisë, e cila specifikon që nuk duhet të në mënyrë artificiale të zhduket numri i një popullsie të një komuniteti. Por në këtë rast Serbia me këtë ligj po e diskriminon vetëm kombësinë shqiptare, por jo edhe qytetarët e tjerë. Nëse një serb atje është në diaspora apo kudo qoftë, ai nuk pasivizohet. E vështirësia e kësaj na që pas pasivizimit të adresave, ishte rregullat që më pas edhe letër njoftimi i s'ka dhënë, madje kishte raste që letër njoftimet që ne i kemi të afatizuara, ishte e pata një rast që deri në vitin 2027 tha e kam të skaduar, e kam të afatizuar letër njoftimin, tha që tash ka hyrë në fuqi një vendim tjetër, një udhëzim administrativ i cili duhet brenda 2 viteve ti rregullojnë ato dokumente. Masi që ky person shkon në polici për ta marrë, ishte interesant që në polici po shkojnë me marrë këto të kret dokumentet. Nëse shkon ai atje, më pasi që ju ka pasivizuar ti adresa, edhe letër njoftimi ju i merret. Këtë rast ai nuk ka mundësi të trashëgoj, të jetë pronari i pronës së vet që ka jetuar, që thonë ne shqiptarët dem babadem. Më pas ka probleme me shërbimet shëndetësore, shërbimet komunale, shërbimet pensionale, çdo shërbim tjetër, meqense thjesht ata nga të dukshëm fizikisht, ishin të padukshëm në mënyrë të letrave në mënyrë administrative. Çka pritet me ndodhë atje? Besoj që keni taku aktert në ndryshëm në Lugin dhe çka kanë deklarua ata, çka do të mund të ndjekim brenda këti dokumentari? Veçanta e krejt atyre intervistuzve, kryesisht nga sfera politike të cilët ne i kemi marë intervist, ishën krejt me një mendje, me një mendim, me një qëndrim, të gjithë akterët politik pavarësisht partive të caktuara, me qenë se janë diku rrëth 4 parti shqiptare në kadrë të Luginës Preshev Medveç Bojanovc, ishën të një qëndrimi që krejt kjo pëndot për ta spastruar etnikisht Luginën, me qenë se dhe dëshirojnë që të dominojnë edhe në këtë komuna, në Medveç, në vite e para luftës 99-2000, ka qenë e përpulluar me shumë e shqiptar, ta shte ishën rrëth 500 shqiptar e 4.000 serbë. Në këtë njërë, në Medveç nuk ka mundësi asese që shqiptarët a ullheqin
komunën e tyre. Për shkak që tashtë edhe të pasivizimit të adresa ku ishin 4.000 shqiptar të pasivizuar vetëm në Medveç, dërkash në Preshevë Bujanës ishin rrëth 2.000 persona të pasivizuar, e politikanët thonin që tashtë posinohet që edhe me këtë pasivizim të dominohet, të zhduken nga listat zgjedhore të gjitha ta shqiptar dhe të dominohet kështu nga komuniteti serb edhe në zgjedhjet e ardhshme base të fitojnë serbët edhe në këto komunë, edhe pse është e vështirë, por në Bujanovc është shumë afër kjo farë shifre, me qenë se 30% e popullsisë të Bujanovcit e përbëjnë serbët, ndërkësh pjesa tjetër kryesisht janë shqiptar. Ka ndonjë plan nga politikanët atje në mënyrë që të pezullon këto vendime që ka marrë shteti serb? Jo, komunat kryesisht sfera politike ishe pafuqishme për shkak që ligjet i bëjnë Republika e Serbisë, sigurisht ne e dimi që në kuvendin e Republikës e Serbisë dominon partia e Aleksandr Vučić që është në pushtet tash sa vite, e janë vetëm 3 shqiptarë si deputet e janë shumë të pafuqishëm, ndërka që plani ose qëllime ose synimet e tyre ishin që këtë temë të futet në dialogun Kosovë-Serbi e të futet sigurisht me dëshirën që edhe për komunitetin serb në Kosovë si për komunitetin shqiptar atje të bën në mënyrë reciproke proke të drejtat. Nëse serbët në Kosovë kanë të drejta për flamur, me qenë se shqiptarat atje as të drejt për flamur, me mbajt flamurin nuk kanë, atëherë të bëhet në mënyrë reciproke, në mënyrë të barabartë. Ndërkësh tjetra ishte që kishim bërthirë të shumë herë edhe në institucionet e avokatit të popullit e komunitetet e tjera të drejtave të njerëzit atje, por që gjitha kishin hasur në vesh të shordhur. Më pas kishim bërthirë edhe tek ndërkombëtarët, por se vetëm e mira me thanë në këtë mes është që ishte ngritur këtë kjo temë edhe në nivel ndërkombëtar, me qenë se Parlamenti Evropian me 25 mars të vitit 2021 ka vendosur një rezolutë për këtë punë, për që si pas rezolutës thot që për diskriminimin ndaj komunitetit shqiptar për pasivizimin e si pas Parlamentit Evropian do të hetohet dhe të verifikohet ash sa kë pretendim i shqiptarve atje, por sigurisht do të deli sak me qenë se dhe ne e kemi pa që është e kemi dokumentu me gjitha letrat e me gjitha dokumentet që pëndodhë kjo. Më pas ka shkruar edhe raporti i komunitetit të Helsingut për të drejtat e njerëzit me Selinë Beograd që për çudi ka pasur guximin ta marrë një qendrim të tillë, një hulumtim të tillë, meqense nuk kanë edhe shumë të drejtë ose nuk guxojnë për të folur për komunitetin shqiptar atje në Serbi. Më pas kanë shkruar edhe raporti 2020 si Komisionit Evropian, raporti Progresit, raporti i State Departamentit të Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë caktuar saktë se mbi shqiptarët po bëhet shkelje, po bëhet diskriminim, por që si pas politikanëve atje, përveç që përshkruhen ose për konstatohet gjendja nga komunitetin ndërkombëtar, nuk po ka reagim dhe nuk po ka presion ndaj shtetit serb që të evidentohet kjo. Po dalim tash tek qytetarët që jetojnë në Lugin, nëse pa tjetër dhe domosdoshmërisht i duhet ripërtrirje dokumenteve, çka janë të obliguar të bëjnë ata? Çfarë adresat vendosin? E kanë ndonjë opcion serbët? Shqiptarët atje, jo, nuk kanë opcion. Opcioni vetëm ishë mbranda 8 dite. Vendimi për të pasivizuar, po vendosë kënë stacionin policor. Mbranda ishë një tabel, për që neve nuk na u leju me pas qasje ASS mbranda stacionit policor, është një tabel ku po vendos ke vendimi për pasivizim i një personi. Tash kë personi që është në diaspor, ose që ka lëvizjet shpesht, ose edhe banore i atyt, nuk i shkohet një letër ose një njoftim zyrtar të adresa ku jeton. Si kur neve kemi të gjithë një adres, dhe na vjen letra e postës ose letra e kujtë qovë, na vjen të kështëpia për të na njoftuar diçka nëse është vendimi gjukatës apo kujtë qovë. Për atyre nuk për ju shkoj ke në shtëpi, po vendos ke në stacionin policor. Edhe brenda 8 dite, në rrasë se qytetari nuk shkojnë edhe më anku për atë vendim, shteti serb, si pas ati ligji, thotë që futet automatikisht në fuqi dhe nuk ka të drejt as ankese. Po që ka nëse ankohet, që ka mundet? Në rrasë se ankohet, ankesa kishte raste që janë anku në stacionin policor, stacionin policor ka vendosur që jo nuk e ardhë në kohën e duhur për të ankuar, sepse për 8 dite të ekip të pa mundur, si kur në sot nuk shkojnë në stacionin policor, pa pas në do një punë. Kryesisht, ata po e dishin që kanë
janë të pasivizuar në rast se shkojnë për të regjistruar makinat e tyre ose për të vazhduar një dokument, çfarë do të qoftë nëse i ka dëshuar. Çka nëse dëshirojmë me vazhduar regjistrimin e veturës, çka duhet me bë ata? Kanë të pamundur. Pamundur në çështje me lëvizje. Ne kemi hasur në persona të cilët edhe patentë shoferi pas pasivizimit të adresave, ju ka skadu tash edhe ju ka bër jo valide edhe patentë shoferi ku tha që un vozës që 2-3 vite pa patentë shofer, në fakt e ka patentë shoferin, po jo valid. Ja ka mënyrë automatike është pasivizuar dhe patentë shoferi. Këtë rast tha më ndalin policia, por se fillimisht i tolerojnë, i tregojnë që shkaku i pasivizimit të mbanoj, këtu e kom adresin, që kjo është karta që e kom pas për patentë shofer, por unë po besoj të paktën si pas informata ato, që fillimisht policia do t'i tolerojnë këto vitet e para. Por më pas sigurisht do të shkojë më rigoroz edhe policia deri sa t'ia bëjnë atë presionin politike, sistematik që lirisht do të largohet nga lugina, nga vendbanimi. Edhe ideja e ankesës. Kishte raste që janë ankuar në polici, policia ka vendosur që je anku jashtë afatit, më pas janë shkuar në gjykatën e Nishit, gjykatën supreme, edhe ajo ka vendosur që ka thënë se sipas policisë ju janë ankuar jashtë afatit dhe nuk keni të drejtë ta rikthani adresën e juaj. E shpresa e tyre vetme mbase më kryesorja ishte gjykata për të drejtat e njeriut në Strasburg, në selinë në Strasburg, sepse kishte një rast të vitit 1990 në Sloveni, ishin pasivizuar rreth 25.000 rëm, pra komuniteti i rëm, por në vitin 2013 e njëjta gjykatë pra Strasburgut ka vendosur në të mirën e këtij komuniteti dhe janë rikthyer në adresat e tyre të cilat janë pasivizuar. Pra vetëm ja shpresë, më thon ashtu, ishte, por edhe një shpresë ose një thirrje kishin edhe për shtetin e Shqipërisë, me qenë se ka të drejta ma shumë e njohur ndërkombëtarisht në organizatat e ndërkombëtare, ku kërkonin që edhe Shqipëria ta bënd të thirrje edhe në këshillin sigurimit në kuadrë të OKB-s që ta bëj thirrje për këtë diskriminim që po ju bëhet atje, për dalim nga komuniteti serb në Kosovë që me literaturë të ne shuhet si kur diskriminim pozitiv për komunitetin serb me të drejta mbas edhe ma shumë se ne. E ne s'ke arrit me marrë dikën nga përfaqësuesit serb në brenda dokumentarit, thatë ma herët që edhe nuk është leju të gjironi në vendet të caktuara. Po, ne kemi dashur që të marrim intervistë edhe nga stacioni policor ata të cilët po e ekzekutojshin vendimin sepse nga ministria as vend të shprehje, por kemi pasur vështirësi, madje edhe qasje që të rrezikshme, me thonë shurtë shqip, sepse e kemi pasur edhe vështirë edhe me gjeru stacionin e policisë, si shkak i pengesave të policëve, por ne kemi marrur informata dhe kemi marrur deklarime që pala serbe e mbron nga policia serbisë, thotë që ne vetëm po implementojmë ligjin, atë ligj të vitit 2019 që është po zbatohet në njërë diskriminuese. Më pas e kemi edhe një deklarat, një qëndrim të Ana Brnabić, kryeministre serbe, ku edhe tash së fundi në forumin e Ohrit në Prespë, thotë që komunitetet në Serbi janë duke trajtuar në mënyrën më të mirë të mundshme në Ballkan, madje thotë se janë edhe shembull. Por është e çuditshme si mund të thuhet kjo, kur thash prap, nëse bëjmë një krahasim, në Kosovë kanë të drejta gjithçka mbi flamur, mbi gjuhë, andaj knej. Në Medveç, ishte me vendim, për shembull, me dokumentet komunale, më lëshu edhe me gjuhën shqipe, prap që 2 vite nuk po u zbatoi, nuk ishte në fuqi. Edhe pse ligjërisht ishte obligueshme, Komuna Medveçës nuk po implementoi kja as dokumentet në dy gjuhësi. Na tregove pak a shumë se çfarë do të përmbaj ky dokumentar, por kur do të jetë dita që shikuesit e kanë mundësin me pa më në detaje këtë dokumentar dhe besoj dhe shumë informacionet të tjera që do të shpalosën. Sigurisht me një punë këtë gjatë shpejt, sepse si shkak i kohës, me qenë se javën e kaluar, kemi qeni në lugim për disa ditë, këtë gjatë një punë të stresume me qenë se koha është e shkurtër, po tentojmë që sonte nga ora 22, pra në orën 10 të darkës, të shpalosët në detaje këtë dokumentar me rëfime originale nga personat të cilët kishin hasur edhe kishin probleme direkte me krejt këtu që apo ndodhë, këdhe me gjitha shpjegime tjera ligjore, me dokumentet të faktu, me gjitha jënë pëthuj se edhe ekskluzive më ndëmi me thanë, me qenë se nuk ka pasur ndo një rëfim kaq të gjatë dhe kaq të detajuar për këtë temë e cila po i
brengus kogja shumë atë pjesë të shqiptarëve andaj. Enes, të përgëzoj ty dhe po ashtu gjithë kolegët që e keni realizu një dokumentar të tillë dhe urojmë që ky dokumentar, këto fakte që e keni sjellë ju në një përmbledhje që do të shfaqen sonte nga ora 22 në Tlan Kosova, po ashtu të jenë si dëshmi për gjitha ato vuajtje që janë duke i pasur shqiptarët në Luginë, gjithandej pra në një vend që e keni quajtur edhe ju Lugina është tokë shqiptare, po që faktikisht po has në vështirësi të shumta dhe nga dita në ditë po ja pamundsojnë edhe jetesën në adresat e tyre në mënyrë që me i spastru me i largu gjithë nga vendi. Po kongje edhe për fund nëse më me falënderu edhe disa të cilët na kanë prit atje, na kanë prit shumë mirë pjesa shqiptare me një mik nga andejnë e Vzat Lutfiu, cili ka menaxhuar gjithçka që ti kemi na në koordinim, po ashtu edhe Gazmen Cylën për mënyrën e redaktimit të këtij teksti, kogja të gjatë dhe kogja të detajuar. Pra sonte nga ora 22, Lugina është tokë shqiptare, do të shfaqet dokumentari i radhës përgatitur nga kolegët e deskut informativ, në këtë rast nga Enes Reqica dhe të tjerët. Të përshëndes, Enes, faleminderit shumë që ishe me ndaj informacione rreth të këti dokumentari, pra që shfaqet sonte, po të liroj. Faleminderit shumë. Po të lejoj me shku, për drisa unë po kaloj në pjesën